Banorët e fshatit Babush i Muaxherve kanë mbledhur rreth 500 nënshkrime me 18 shkur 2015 për të kundështuar planin aktual të autostradës Prishtin-Hani-Elezit. Feta Jashari, kryetari i fshatit Babush i Muaxherve, tha për kallzo.com: "Së ky plan u andan fshatin në dy pjesë dhe banorëve nuk u mbetet opsion tjetër përpos shpërnguljes nga fshati." Jashari shtoi se peticionin e kanë dërguar në zyrën e kryeministrit dhe në ministri, por ende nuk kanë përgjigje nga ta. Sipas tij, ky shqetësim është shprehur edhe në mbledhjen e kuvendit komunal të Lipjanit, ku edhe qendrimi i komunës ishte kundër ndarjes së fshatit në dy pjesë. Qendrimi i komunës Lipjanit është për mos me ndër prej fshatin dy pjesë, mos me nda. Sa ka mundësi nuk e di. Na jemi të lyp për gjithësi pi kryeministrit, pi qytyne më na tregu ka pi bjem. Kem tash tek oboz gjorja për shembull ka marr hop që pi bjem ka babushi po vin Blersit. E pasorive, nat për nat i ki për fshat. Sikur që i kanë dohtë me fshatin, kanë njo, ja kanë bleka 1200 euro, sa e kanë shita aty, ne nuk e di. Tashtë jo do babushit dy pjesë, një pjesë e qytetarëve janë për mira, shumica e qytetarëve janë për mësë mira, mësë më najdo fshatin dy pjesë. Deken, dreken e kemë me qëta fshatarët babushit. Si pas jo është si kryetari fshatit, ka vlerësën jo që është opcioni e, maj mirë? Opcioni maj mirë është ka u bo motja e më parshme, kur ka egzistu qeveria. Ne ti bjen, ka do ne ti rrug pronat e qytetarëve s'ko kur për përbje me orat. A shvijat më najdo fshatin ju në dy pjesë. Edhe kryetari komunës e Lipjanit, Imri Ahmeti, tha se është informuar me problematikën autostradës që e përshkon fshatin. Ka reagime qytetarëve, ka pak nësi, që unë kujtoj me të drejt qytetarëve. I kam prit disa herë qytetarët e Babushit lidhur me këtë temë. Kam zhvillu takimet saktura me kompetentet e Bektelengës dhe Ministrinë Infrastrukturës. E kemi shiku mundësin e ikjes kësaj rrugë jashtë fshatit me qëllim që të mos ndahet fshati, realisht nuk kemi gjetë mirë kuptim. Ahmeti tha se kanë pasur takime me institucionet për të shikuar nëse ka mundësi tjera për realizimin e këtij projekti, mirë po, si pas ti, nuk kanë pasur përgjigje pozitive. Ahmeti tha se autostrada e re nuk është në vijën e duhur, për shkak se me të vërtet i dëmton fshatrat dhe ka lakore shumë të mëdha. Ndërsa Ministria e Infrastrukturës tha për kallzo.com se si pjesë e kushteve të kontratës, konsorciumi Bechtel Enka është duke vazhduar me punimin e projektit, ku deri më tani është definuar plotësisht traseja autostradës në segmentet C1 dhe C2, nga kyçja R6, thye për R7, viz N2, udh kryqi për Gjilan, kyçja në Konjo, kyçja Babush, kyçja Doganaj, e cila është zgjedhja më e mirë sipas kritereve të përcaktuara. Sipas tyre, udhkryqi është i pozicionuar në Babush dhe nuk mund ta luajnë dhe ta nderojnë nga aty. Ministria nuk komentoi nëse zgjedhja më e mirë për autostradën ishte po aq e mirë edhe për fshatin, banorëve të cilit nuk është mundësuar të thonë fjalën e tyre në vendimarrje. Me 2 korrik 2014 është nënshkruar kontrata mes Ministrisë së Infrastrukturës dhe kompanisë fituese Bechtel Enka për ndërtimin e autostradës Prishtin-Hani-Elezit në vlerë prej 599 milion eurosh, duke përfshirë edhe TVSH-n. Afati realizimit të punimeve, siç thuhet në kontratë, është 42 muaj.